Më bone si, O vlla, ore i duam lek, o Nazar, kemi gjuajtur lek, o vlla. Ore më bone si ajo, firma O Nazar, o Nazar, shesin njerëzit drogë do të gjuajnë ty lek, o vlla, rrezikojnë jetën ore për burgore. Na bone si sudja, e brazer. O Nazar, njerëzit vjen grabisin o vlla në 4-7, zbresin si Spider-Man, edhe ngjiten si Spider-Man për të gjuajtur ty o vlla, që të ketë A prano, a prano të vi ai ta bëj dënimin sot? A pranoni sot? Po nuk tall dot karin ai se unë nuk e lër, unë jam qenë për bukë torbë, nuk e lër. Unë thash edhe dje, në qoftë se ai thash, tall karin kështu me njerëzit, ore njerëzit ja të gjuajnë. Njerëzit ja të bëjnë çfarë të duan, po ta dini që po tallet kari me ju që po gjuani, e kuptoni ju apo se kuptoni? Ta dini ju që gjuani që po tallin karin me ju. Si tha ai shoku? Ne tallim karin dhe me ju o kara. Bravo, po tallin njerëzit karin, po lozin bixhoz me lekët tuaja, duke tallur karin me ju. Kaq e vlla, më shqip me. Po pse unë rrot kari jam që vetë gjuaj giftet e? Po t'ishte ashtu, gjeja dhe unë justifikim, o Nazar. Po mirë, po se ai ka gjujt, ka pas O Nazar, më dëgjoj, o Nazar, më dëgjoj një sekond. Vari lashtë. O Nazar, më dëgjoj një sekond. Unë, kur los me gifte, hiq një dy kokra që i duan giftet kështu me jeta shpirt e vdekje, me të tjerët vlla po të dua, manovroj, e kupton? Po. Manovroj me skemo. Jena shok, po. Ashtu, tani unë dal në live i vlla dhe i gjuaj, pse? Se ai zotria që gjuan kundra meje, gjuan që unë të paguaj vlla. Nuk gjuan që unë mos të paguaj. E kupton? Dhe unë ja jap kënaqësinë atij deri në pikën e fundit, i them po vlla. Kështu funksionon. Qa thua, pam, që zë që tru. Është kjo më betere. I ke shok. Po po re. S'ka, nëse futesh këtu, o futu los tamam, bëj dënimet, o mo bëj Karagjozin kot si i zgjuar, ha se po ja fusun publikut. Si ja fut publikut ti? Po publiku pagon lekët që të shikona. Ne pagojmë për opera, ti ja fut popullore. Po ne ikim për popullore, shikojmë, dëgjojmë një gjë tjetër, nuk vim aty tek ty për popullore. Po shok, na kanë spionu blerjen e re, shok, se kam pa live sot, duhet se na Ha? kanë blerjen që kena bot ren, na e kanë marrë. Qa blerje vëlla? Nuk kemi bërë blerjen e është vetë ofruar tjetri. Po, pra na erdhi shumë okazion. Ore, është të ofruar o vëlla, nuk e kemi bërë blerjen ne vëlla. Qa thoj ti? Vetëm mësova unë atë, unë për vetë time nuk i kam mësuar gjë djalit. Po djali e di sikur gjë sekondë që ta kuptoni ju. Ore. Djali E, po, nuk është po, kur mirë. Po kur thej mos e pi, mos e pi se do smuresh, aty vdes fare. Ha? Ajo më vret më Ore, po shumë. ti e kupton, thot një, ore, po ti i thoshe lere se lere ndërroje i thoshe ti. Po. Jo, ore, thaj çalla pse bru sheqer Po do unë ta kalaj po i ndërroj, thosha shumë herë, le, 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 se Po, ore. nga që po Ne shkruaj. ujë me sheqer, e ktheu ai, ndaj ti çik, e ktheu dhe atë tjetrën deri në pikën e fundit. Ja, Sikur po, edhe ishte një kripa mjalt. E, ja boni edhe një kështu. E, pasandaj, hop, mori cigare e ndezi serioz fare. Harrove vaj çfarë bëri djali. Po le të dali, ore, le të dali një tiktokist këtu, të pi, ose një rob zoti, të pi një Mos lugë di krip, pen, respekt. edhe ta shikojmë, vëlla. Res. Ore, le të rri, ore, me këtë doja, nuk më intereson, ore, le të rri me këtë doj. E kupton, po, unë di të them vetëm kaq. Jo, Murate, kush do? Veni të fala djalit, se djali dëgjon tani, se i vete kjo djalit. Po, ku ka? Djali, Djali është 4 vesh, 4. po, i thojni djalit, në qoftë se djali është duke bërë lojë me dënim, unë gjuaj, djali humbet lojën, nuk bën dënimin, ka punë me mua, pastaj do hap live-in unë edhe do filloj ndryshe, do e rris betin. Po gjuajta unë kundra, djali humbet lojën, atëre i thoni djalit t'i bëj dënimet një për një, se në të kundërt do vi pasandaj te djalit e shtëpia t'i them ke lekë, djali. Ere profe, qa ka, vlla, se erdha, Ere, kam Kozi. qef të muhabete. Po si e që janë këto muhabete, valla? Muhabetet Jo janë profe, po ku serioze. je, pa bre? Ka bën? Djalin se le menaxherja, vlla. Ma e sa kam Atë nuk e di, unë nuk i futem asaj pune vllai. Unë di, ne respektojmë Nazarin, i fitojmë lojrat, ai tall trapin me lekët tona. Po dale avashe, me lekët tona tall trapin vetëm. Nuk e tall do djali. Ka menaxhim të keq. Ore, e bëjmë lojra me Lungon, djene edhe me Kelin, njëri i binte murit me kokë, tjetri ngeli në dete, vlla. Dënime serioze. A po, ve ropta, a kujton se e ke të vështirë që të shpikësh personazhe edhe më të fortë se Klevisi? Po, a dëgjo, ë, në qoftë se dua që ta bëj TikTok-un për fjalë, e unë hyj, do rri orë tani maksimum do ikje, kupton. Në qoftë se unë dua që të bëj personazhe, sa të duash, po na ka bërë Klevisi sikur ca ti ishte vlla, si Cristiano Ronaldo. Ja mu Cristiano Ronaldo. Ça Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo i leshit. Cristiano Ronaldo. Ronaldo i çorës. Po sa kozakun i qifsha rob mund pi. Pa sa zemër e prove, të rujtë zoti familjen e. Po s'ka se nuk ka pse çaj njeri jo shok, po bëj muhabet. Rob të erdha thash. Po bra. Po jam mirë prove, bën një 3-4 ditë s'kam mirë, pa na hyna pak dhe pak muhabet me ju. Jo, ore, shumë mirë bere. Po ça ka bërë profe? A të ka fol më ajo? Jo, ore, shok, ça... Ore, unë po, gjoj sekond, unë po pres të dali të flasi. Po doli, foli, po Allah nuk i... Nuk e, ore, nuk, nuk do ketë me si të dali, do ta bëj Allah, ta bësh tjetrin me lek. Edhe mos me të nejt tamam. Rob me 84 pikë ishte çfarë? Po dhe aq i ka shumë, o vëlla. Ore dhe aq i ka shumë, ore. As like. 67 pikë ishte sot, o s'ka fare. Bëj një sekondë të gjore. Është mos mirënjohës ajo. Është mos mirënjohës, e kupton apo jo? O kozak, e di çfarë do të thotë mos mirënjohës? Është mos mirënjohës. Është bukë shkelës, më më saktë. Ah, aty afër. Bukë shkelës, bukë shkelës. O vlla, e ka kështu ore, po të gjeti anën, po i dhe çik dorën ti, fillon e thot më jep krahun se ke për detyrën. Po pse unë ja kam, ore, unë ja kam fajin nga ti dhe po njerë, po në qoftë se jena të thënë, pra në i fjalë tepër, me rob shi burrat më të këqij qofshin, në qoftë se nuk është e mos të njos për kokë dy çunave. Unë ja kam fajin atij që vetë los Napoli na i Napoli de Lixo. Përshëndetje vllai, çfarë? Po ku je më vllai? Ç'kujt tash parë më fut live, as e rrujt e trapin. E kam pa, po si unë ta kam çu live dy shparë shumë. Or ç'po të shkruash rob, çfarë? O Olson fut live. Se kap live ti. Hyne me Giovanni dhe me mafien, me Keshmonin. Po lere që e prinde si, prinde kjo, prinde ajo, o që... Jo, më të thash të vjetë, bëja mua betë më rëllë se kodë, Nuk më intereson fare, nuk më intereson fare, o vlla, djali nuk është mirë, ore flasim edhe me njëri tjetrin privat, po nuk marrën kozakun ditën e parë, shkemi a je mirë, ditën e dytë i them shkemi o kozak më duhet kjo gjë. Jo, po, ditën e po. tretë i themi shkemi a je mirë, ditën e katërt më duhet kjo gjë tjetër, dhe pastaj dal sa vite kam që të njoh, e mbaj unë kozakun. Gërët të shpisë. Po qysh e mbaj unë kozakun? U, u ngela duke i kërkuar kozakut, kozaku përgjigje. E duke ka bërë ai atë, o profe, e duke ja kanë vënë vizën atij tu, nuk po bëj intrig. Ai këtu do jetë duke dëgjuar, o ai ose menaxhera, menaxhera të faqes. Du të them vetëm kaq, unë atij ja kam vënë vizën që kur hapi GoFundin atëherë, kaq mbarovi filmi. X. Ah, për atë muhabetin. E di ti, si mendon ti? Është për X aty apo jo? Ore, nuk është për X, por është për doppio X. Doppio X. Është për doppio X, o vlla, o, o kozi, dëgjoj një sekondë. Tani ne dim të gjithë e vlla se sa lekë është bërë TikTok e sa lekë kanë bërë njerëzit TikTok. O. Me rob shije jo, ti ke fol me argumenta, va, nuk kem çfarë me të thënë, nuk Po tani, o kozak, sa makina ke blerë ti, që nga dita një e TikTokut e deri më sot? Shija rapter, nuk i dihet se sa lek mund të kem prishur, lere makinat varikarin, makinat që që i rob, makinat. Cila është makina më e shtrenjtë që ke blerë? Sa lekë ke blerë ti? 67.000 euro, vlla, Audi Q8, para 2 vjeç, para 2 vjeç, që ishte në moda Audi. 67.000 euro ti ke blerë makinë. Po. Po pse nuk i ka djali 670 euro bashkë, jo 67. Po vlla, 670 euro dhe të marrë i Golf 4. Golf 4. Pse nuk i ka 670 euro bashkë? 40 vjeç o profe s'ka patent, kupto çfarë njeri i kot është. Po si i bjere vllai, o spastrusi, dëgjoj sekond. Kush e ka me qera makinën, o Sara, o qifsha vlla. Unë vetëm kaq. O profe, okej. Po sikur tjetri është duke punu me mend. Mos e krahaso Klev, fal Ors, mos e krahaso Klevisin me Kozakun. Po edhe unë hallexhi kam qenë o shok. O Kozak. Edhe unë hallexhi si Klevisi kam qenë o bish. O Kozak, një sekond. Ke qenë hallexhi në kulmit, o vëlla. Rëp në kulmi rëp. Po profesor, po sigur, po sigur tjetri për shembull është tu punu me mend. I ka von, i ka von vetes kusht, do prish 2000 euro në muaj. Me buk pa buk, me 2000 euro do kaloj. Edhe të tjerat s'do i prek për 10 vjet. Po s'është ai karakter ai Olsa, o mona valla. Nazar, problemi qëndron këtu vëlla. Qa Olsi, qa me. Kemi një shprehje ne në fshati im vëlla, se unë jam në fshati. Gjithë nga fshati, do nga fshati, jam dhe Olsi nga fshati. Prit, Gjithë po jam, jam edhe rritur në fshat. Ah, ashtu, okej. Okay. E kupton? Tani vëlla, ë ne në fshati im themi edhe rrjes je bosur, edhe bishti edhe bishti përpjetë, po. E kupton? Pa... Tani që të kuptohemi drejt o Nazar. Mua e di për çfarë nuk më vinin mirë fjalët e atij. O Nazar, po më zgjidhe pesë halle. Nuk të dal dot në publik unë edhe të vazhdoj tërë kohën të bej sikur s'ma ha kari për ty ore. Fiks, fiks e ka profi. Po s'të bëj dot o vlla tani, s'të bëj dot sikur s'ma ha kari për ty o vlla. La Spanja, po nuk le, o Nazar, po nuk le dot unë njerëzit të të shajnë ty në arop te live im qofse ti më ke zgjidhur pesë halle, o vlla. Po si ti le ori qifsha motrën? Jo, i le njerëzit e rëp me të shatë, po, edhe mos me i bëj gjoj ke, po, ke kam Profesor, mirë, mosmirënjohja është virtyti më i keq i njeriut. Edhe buk shkel sa të olës. Tani mosmirënjohja i fut gjitha valla. Nëse ti s'je mosmirënjohës për miq, për shok që të kanë nejt ditë vështira, kur ti ke pas halle probleme, po. ti ndoshta mund të bëhesh bilioner nesër. Po shokët e miqt i ke vëllai, se ata janë. Ore Nazar, edhe njerëzit që që të gjenden në momente të vështira, mos i le kurrë. Se o Nazar, kur ti je prap keq prap aty i ke. Tani unë të kam shokt. Ti nuk e di çfarë më ke. Dhe unë të them, po, kam, valla, normal që të kam shok. Dhe unë të them ty, o vlla, bej këte, bej këte, bej këte, se këto janë gjërat e mira. Çfarë thotë Alma o profe, kur e theu atë, thot? Kur theu televizori pore pore, po. Po Alma, po kush të ka bë bllok ty më dha? U u u fut u fut dajva që ja fala unë. Kam një dajë në Vlorë unë, ja ka zemrën ai, mi ma se ky pallati ku jetoj unë. Edhe tha, Kush ai Byrazeri, Byrazeri që folëm apo jo? Ë? Byrazeri që folëm në telefon apo jo? Po, dajva. Edhe Moderatorët e tu çfarë thua, po të bëj follow. Në momentin që Hyri dajua, thashë në rregull e vlla. Dakord. Po tani dreqi e mori. Po Nazar, po. Unë të them o vlla, bëj O profe, si ta thot njoni, e thevi televizorin live. Po. Pas një jave i thoshte profes çfarë do mblesh për datëlindje. Po. E vërtet është. Po, e vërtet, çfarë dhurate do mblesh? S'gënjen këtë. I thashë në televizor. Uli kokën. I thashë në televizor, uli kokën. E çfarë tha? Po uli kokën, çfarë do thoshte? E kupton, uli kokën. Po dope. Po vlla, të, unë, unë, Olso, Olso, hajde herë këtu, vlla, du me të pyet edhe ty, du të jesh ti prezent. Unë mendoj që ai e ka të gjithë këtë, gjithë kjo situatë që është bërë, është bërë se ka keq menaxhimin, e ka menaxhimin e keq shumë prof. Dëgjoj një sekondë tani, jo Kozi. Inat e di ku më ka ardhur. Më ka ardhur inat edhe me një person tjetër më para, ai personi për mua gëzon respekt. Po, o vlla, ti ke një hall. Unë ta zgjidh hallin. Po. Po ofroj edhe mundësi se si ty mos të të përsëritet ai hall, ti nuk ke besim tek unë. Po tani dreqi e mori, o vlla, po jam unë që ta zgjidha hallin. Dhe jam unë që po të ofroj dhe po të them, më dëgjo mua, vlla, se të del mirë kështu. Po profe, këta janë kalova lumin dhjep shakalin, o vlla, nuk e di. Ore vlla, ti më thoj, unë nuk të dëgjoj ty. Dhe unë them, ore, fol me filanin, fol me filanin, fol me filanin, dhe merru mendim, o vlla, ça duhet të bësh? E, i, i, Kur i thotë filani kështu kështu, i thotë, ore, do më japësh ndonjë lek ti mua pa, këtë e di unë po, ndonjë lek, këtë më japësh. Tani dale. I kishte kërkuar 20 vetave të njëjtin hall, a profe? 20 vetave të njëjtin histori. A do të bëj një pyetje unë? Po, vlla. Nëse ti më ndihmon mua për një X gjë, dhe e di shumë mirë që po. unë jam 300.000 euro borxh. Po tani nuk mund të marrësh telefon dhe më thosh më jep 1000 euro se më duhen vëlla, se ti e di që unë jam i zhytur. Po jam o vllai ça, ça me të thënë, ça me të marrë kote? E kupton? Tani më merr më thoj për 1000 euro, pas nesër më merr prapë, thoj më jep 500 se s'më doli. Aha. Pastaj më merr prapë, më thoj më jep 500 të tjera. O vlla, lem rahat unë, të rri rahat unë, e kupton? Pse, o profe të ka kërku ty personalisht lek privat, ha? Ore, nuk ka lidhje me mua, vlla, unë them, ça është personi, ore. Bo, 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 pa ju nuk u ngop duke fituar nga 500 euro në ditë, do akoma dhe lek cash. Ha? Nuk u ngop nga 500 euro në ditë? O vlla, unë di të them vetëm kaq. Los bixhoz ai vlla. O vlla, mund të jenë mbi 100 veta që është e njëjta skemë. Është skemë haxhi, ore, pik. Është skema haxhi dhe bën vetëm skema. O vlla, është vetëm skema haxhi, po vetëm skema. Dhe që është ters në një. Po ters në bythët me nuk ka ku të vej me. Po, po profe, unë mendoj se ai mund ditën tjetër s'e ke me atë gjë. Po ti thosh që shiko me fjalë ose po ta shikoj ai që ti ke marrë këtë gjën. Vlla, ditën tjetër nuk e ke me atë, të ka ikur, të ka falimentuar ai gjëja. Ka një kështu në, në, në shpirt me një fjalë një gjë që pse ta ketë ai atë dhe inshallah nuk e ka me nesër, o vlla. Po vlla, unë du me ditë kë që e bëri njëri komentu. Kur e pyes njerëzit pse ke lënë boksin, pse i bën blok direkt? Po ça boksi ka bërë ajo? Ka bërë një lojë ai, e kanë rrahur njëri, një tjetër vajti i ra lapsi me një kalama e panë të vogël këtë e futën këtë në ring. I ra ky aty fitoi, ky e kaq o vlla. Dy ndeshje ka bërë boks tërë ai, një profesionale, një amatore. Atë kupën që ka, nuk e ka kupë kështu ai, nuk i njihet fare, nuk ka çmim o vlla. Ajo është kupë kallçuku, më ça kupë. Janë ato që marrin, i ke parë këta fëmijët e vegjël ti që lozin top, që u japin ai kupë secilit? Ashtu e ka ai, o vlla kupën ore. Kupë kallçuku, është shok. Po nuk ka kupa, jo vlla, është kështu ajo në aktore. Në ato kupat 5000 lekë, jo vlla, e ble tek dyqani i gjërave të përdorura. Te tregu çam. E kupton, nuk janë o vlla, nuk është kot ajo, ore, nuk është Ore vajtën vëllezërit keta, i thanë do të bëjmë boksier, e panë ata i thanë o shoku, nuk je për boks jo, ti... Ti je për ti në një bidon, ti në një bidon. O vlla, di për ça më vjen mua. Ka qarkulluar mbi 2-3 milion euro dhe është i njëjti person akoma që thot një kokë rrëmoll kam unë. Që në 2010-ën e deri në 2026-ën i ka ngelur në tru vetë.